Më ka provokuar kjo profeci, është e çuditshme një njeri autodidakt ushtar i perandorisë osmane që të shoh një shekull larg një zhvillim ngjarjeve të pakëndshme ose fatkeqe, nëse mund t'i quajmë, që ndodhin në qytetit, dhe kjo profeci është e çuditshme, përputhen ngjarjet me këtë profeci të këtij ushtari. Ëndra e tij e parë para një shekulli, ëndra e tij fatkeqësisht bëhet një farë realiteti në periudha. Dhe kjo ma ka provokuar mendje si krijues, dhe këtu e kam filluar kreu në partë të këtij romani, duke nxjerrë gjithmonë thelbin e dallimit kulturave, etnime, konflikte mes civilizime, administratave, luftës perandorisë osmane dhe perandorisë austro-hungareze, njëra një kulturë perëndimore, tjetra një kulturë lindore, dhe në këtë përplasje gjithmonë perandoria osmane tregohet e gatshme, thuajse mban të pushtuar Mitrovicën qytetin deri pas vitit 1900.